Advent të bukur, ende e kujtoj. Aq shumë e dua, që kur nuk do të harroj. Është i bukur si lulja kur lulëzon në pranverë, qytet e vogël e quajtur me dveq. Duçame lart u largova, por edhe sot zemra më lëton për ty, o vend i dashur, që kur nuk do të harroj. Një dëshirë të vetme në zemër mbaj, dëshiroj, vetëm edhe një herë atje të shkoj, vetëm edhe një herë të të shoh me sy, edhe një herë të përqafoj o vendi im. Kjo ishte. Do me thane, mban mend. Mbaj mend. Poezit, i mban gjitha poezit në mend, apo veç këto e ke më të preferuar? Janë disa më të veçanta, po them, kjo... Unë jam nga natyra jam shumë modeste, por më duhet ta theksoj se kjo mbamendja ime më ka ndihmuar shumë gjatë jetës, sepse edhe gjatë studimeve më kanë gjendje që vetëm gjatë ligjëratave të jem e vëmendshme dhe të kaloj provimin. Do thotë pa u munduar shumë. Okay. Kështu që i mbaj mend ato të cilat mua më lënë përshtypje dhe natyrisht që më ka lënë përshtypje sepse Radio 21 me Resul Sinanin ishte për mua debutimi i partë, them ashtu, për të lexuar, për të recituar një poezi të vendindjes dhe për të promovuar si nxënës i dalluar i shkollës. Dhe kështu filloi, do thotë, prandaj kam zgjedhë këtë fotografi që të lidhem sepse gjithçka më lidh me Medvegjen. Kanali informativ, dashuria që kam ndaj vendindjes, jam munduar që sa do pak t'i kontriboj vendit tim. Ne gjithë e kem obligim moral t'i ndihmojmë dhe t'a përkrahim vendin tim, e jo të ikim. Unë detyrimisht jam shpërngullë, mirë po mundohem veprimtarin time që nga Kosova t'i kontriboj asaj. Dhe ky kanal informativ sjell dhe përçan deri tek gjitha ta shikuesit apo ndëgjuesit, ti qesim, do thot, në pah të gjitha të mirat që ka Medvegja. Shumë kush edhe ndoshta edhe nuk e njef, shumë kush edhe e njef. Medvegja ka dhënë shumë figura, shumë personalitete, qoftë nga fusha intelektuale, qoftë atë dashës, patriot të denje, por jap edhe sot. Në vitin 99, unë bëja një emision në Radio 21. Në më thënë 99, kogja i lasht jem. Dhe ma i lindën e kisha pas misafirën e emision bashkë me nxënësit e shkollës dhe drejtorin dhe disa tjerë. Dhe kur eftua, më tha, unë për herë partë të ti kam qenë emision 99, u habita. Cila është poezia që e ke recituar aty? E mbaj mend? Po, e mbaj mend shumë mirë. Na e recitën? E mbaj mend dhe do të recitoj, do mundohem të recitoj në mënyrën se si e kam recituar atëherë. Ndoshta ka kaluar. Si e ke recituar atëherë? Po, si atëherë. Do mundohem si atëherë.